Po Bufi, Bufi dje ishte kap me Lamborghini e Noizit. Ai ka lekët e veta, tha, po janë 50.000 pensione. Në fillim tha janë 10.000 pensione. Pastaj tha janë 50.000 pensione. Se e keni parasysh tash? Se ça thot? Ça i kanë bë këta Gramshit tha, nga 50.000 tha e bën 60.000. E tjera, e tjera. Tashi ça ka me Noizin? Ça ka me? Si që kanë 50.000 pensione për Lamborghini e Noizit? Sa kushton Lamborghini e Noizit? Kushton shumë më pak se 6 milion dollar. Shumë më pak. Dhe në qoftë se shkojmë me logjikën e 50.000 pensioneve, atëherë i bi që Bufi për të la atë damkën, si që vejnë deleve atë bam, që ja kanë vu bam, për të la atë numrin këtu në kokë, sa pensione paska pagu? Se në qoftë se Noizi për Lamborghini e vet janë 50.000 pensione me lekët e veta, e tha Bufi vet. Po Bufi me lekët e kujt? Se i bi të jenë 500.000 pensione. Me atë aritmetikën e tij janë 500.000 pensione. Janë më shumë në fakt, se Lamborghini është shumë më pak se 1 milion.